Qyteti Eisenhüttenstadt në Gjermaninë Lindore po ofron një qëndrim 14 ditor falas për të inkurajuar njerëzit të zhvendosen atje dhe për të rritur popullsinë, e cila është në rënie prej dekadash, shkruan Gazeta Sinjal. Sipas një deklarate të Këshillit Vendor më 13 maj, kjo iniciativë e quajtur Bëj plane tani, synon udhëtarët që udhëtojnë për në punë, të kthyerit e mundshëm, punëtorët e kualifikuar dhe të vetëpunësuarit që të kërkojnë një ndryshim në stilin e jetesës. Pjesëmarrësit do të qëndrojnë falas nga 6 deri më 20 shtator në apartamente të mobiluara në qendër të qytetit dhe gjatë kësaj kohe do të kenë mundësinë të njihen me një jetë dhe një punë në Eisenhüttenstadt përmes aktiviteteve të organizuara si turne në qytet, vizita në fabrikë dhe shëtitje. Këshilli Vendor ka deklaruar se do të ndihmojë pjesëmarrësit të eksplorojnë mundësitë për qëndrim të përhershëm, përfshirë stazhe, vëzhgime pune dhe intervista me biznese lokale. I themeluar në vitin 1950, si qyteti i parë i planifikuar nën regjimin socialist të ish Gjermanisë Lindore dhe i njohur fillimisht si Stalinstadt, dikur kishte mbi 50.000 banorë. Sot popullsia ka rënë në rreth 24.000 banorë. Zyrtarja lokale Julian Basan tha se skema synon të sjellë më shumë banorë të përhershëm, veçanërisht punëtorë të kualifikuar.